Ministri i jashtëm i Shqipërisë Igli Asani, ministri i jashtëm gjermane Annalena Baerbock, komisioneri për zgjerimin e Komisionit Evropian Oliver Valheri, gjatë konferencës së përbashkët për media në Tiranë vënë theksin në situatën e tensionuar në veri të Kosovës dhe integrimin e Ballkanit. Ministri Asani zbuloi se çfarë forme mund të marrë mbështetja e BE-s për rajonin në kushtet aktuale. Ndërkohë ministri i jashtëm gjermane tha se Serbia po provokon me vendosjen e trupave në kufi me Kosovën. Gjatë konferencës së kësaj të premte ku fokusi ishte në raportin OSBE-u dirit me fakte për shkatërrimin nga majoranca e të zgjedhjeve të 14 maj të 2023-shit, Berisha tha se me Ramën nuk ka zgjedhje por ka farsë. Ish kryeministri ka dënuar sërish organet e drejtësisë ku sipas tij janë treguar indiferente përballë dëshmive dhe provave të sjella nga opozita. Prokuroria e Tiranës ka nisur hetimet pas ngjarjes së rëndë ku 3-vjeçari Brian Spahi humbi jetën pas një ndërhyrje kirurgjikale në një klinikë dentare. Prokuroria ka sekuestruar kartela klinike në QSUT, por edhe klinikën private ku është bërë ndërhyrja. Ndërkohë Bledar Spahi, babai i 3-vjeçarit, ka thënë se fëmia ka qenë në gjendje të rënduar pas ndërhyrjes dhe ata akuzojnë mjekun Roland Xhaxho se i ka injektuar narkoz me dozë të lartë. Kryeministri i Republikës Kosovës Albin Kurti takoi sot gjatë paradites shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, një erësh përfaqësues special i BE-s Thomas Sunjog, sulmi terrorist paramilitar dhe kriminal 24 shtatorin ndaj policisë Kosovës, hetime që po zhvillohen rreth synimeve dhe autorët e këtij sulmi, procesi i Berlinit në prag të samitit të radhës dhe përgatitjet e raportit të vendit ishin tema kyçe të bisedës në takimin e sotëm. Prezidenti Vjosa Osmani ka takuar kryeministin e Kroacisë Andrej Plenković në Granada të Spanjës ku po mbahet samiti i Komunitetit Politik Evropian. Ajo tha se me të ka folur për sulmin terrorist që ndodhi në veri të vendit dhe tha se e ka informuar edhe për provat që janë gjetur nga ky sulm. Bashkë me Andrej Plenković kemi diskutuar zhvillimet e fundit të sigurisë në Kosovë dhe informova për provat mbi aktin e agresionit të Serbisë. Ne vlerësojmë mbështetjen e qëndrueshme të Kroacisë për vendin tonë, ka thënë Osmani. Kryeministri i Serbisë Ana Brnabić ka thënë sot se si duket presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka arritur të largojë rrezikun imediat për vendosjen e sanksioneve ndaj Serbisë në Granada. Mesazhi më i rëndësishëm për të gjithë qytetarët tanë është se presidenti Vučić në Granada arriti të sigurojë që Serbia të ruhet, tha Brnabić në programin e mëngjesit në TV Pink.